Pushimet dimrore gjithmonë mund të ngrenë pikpyetje se ku duhet kaluar, por jo për ata që kanë njohurim mbi kodrën e diellit. Kodra e diellit është një ndër zonat turistike më të pëlqyera në rajon, e sidomos në periudhën dimrore kur ajo arrin kulmin e turizmit. Andaj ekipi televizionit 21 në shoqërimin e drejtorit të Elem Tours, Adem Avziut, është kujdesur për të sjellur pamjen nga terrenet e bukura të skijimit në kodrën e diellit. Përshëndetje drejtorësia. Përshëndetje, mirë se vini në kodrën e diellit. Kodrën e diellit. Qendrën turistike më të mirë në Maqedoninë, veriu dhe më gjithë. Si ka? Atë drejtor, si jeni? Me shëndet, a jeni mirë? Si kaloni? Mirë, faleminderit. Mirë. Shpresoj gjithë jemi mirë. Këtë ditë bukur. Si po shkojnë organizimet tonë në kodrën e diellit? Gjithçka është nivel. Jemi në pritje të turistëve, jemi përgatitur maksimum, japim gjithçka nga veçja që të ofrojmë një sezon të bukur dhe të shfrytëzueshëm për gjithë turistët. Do të thënë më së përgatitur apo? Deri në këtë moment po. Atëherë le të ikim dhe të shikojmë të shfaqim për shikuesit çdo zonë të kodrës së diellit apo jo. Patjetër, tash do i fillojmë dhe do i elaborojmë gjitha shtigjet e skijimit, kapacitetet me të cilat posedojmë ne dhe ofertat tona të cilat i kemi përgatitur dhe jemi në pritje të turistëve. Dakor, atë shkojmë. Shkojmë. Mund me këtë? Po. Okej. Okay. Atëherë punë po dal nga ana tjetër. Është ratraku 300-sha me të cilin i rregullojmë shtigjet e skijimit. Okej. Okay. Okej. Okay. Atëherë drejtor, tani ku ndodhemi? Sigurisht edhe ku po shkojmë? Tash gjendemi tek teleferiku Gjashulsja, teleferiku i ri, të cilin për herë të parë vitin e kaluar e lëshuam në funksion për skiatorët. Është një hapësirë shumë e bukur, janë shtigje skimi shumë të mira dhe ka kapacitet për të bartë të turist deri lartë në shtigjet e skijimit me kapacitet të plotë, domethënë një ulse merr 6 personë, 6 skijatorë. 6 personë. Atëherë ekipi i televizionit jemi 4 edhe ju 5, besoj që kemi vend mjaftueshëm. Po, faleminderit. Okej, atëherë shkojmë. Thank you.
Atër drejtor, hypëm në teleferik dhe tani jemi nisur për tek cila maj? Tani jemi nisur për tek stacioni dytë i Gjashulces, ku në fund të stacionit gërshëntohen disa shtigje skijimi. Është me rëndësi të ceket se kjo Gjashulcia ka kapacitetin që të bartë për një orë mbi 1200 skijatorë, më thonë të cilët dëngjitën lartë dhe të shohen poshtë për skijim. Më thonë një kapacitet i jashtëzakonshëm? Është kapacitet i jashtëzakonshëm, është gjithë shka e modernizuar dhe automatike dhe një të një qofë se kemi rreziqe të fryerjes së erës me automatizëm ndërpritet dhe nuk lejon të vazhdohet më të që e gjithë kjo është për shkaqe sigurie dhe është në mënyrë automatike. Bukuria natyrore që ofron udhëtimi me teleferikun 6 vendësh është e papërshkrueshme. Të dashë shikues, kemi arritur në stacionin e dytë të Gjashulces, teleferiku Gjashulce, dhe këtu me mua e kam edhe një nga skiatorët ose snowboardistët. Snowboardistët. Atër, në qëfë se ka mundësi të më prezentohesh njerë si që është? Burim Islami, jam prezentoj e grupin Kodra Freeriders, që veprojmë disin Kodrën e Djelit dhe mundohemi bashkarisht me forca tona, si dhe me suportin e drejtorit Zotëri Avziu, që përkushte më të mira në resortin tonë. Sa ko ka që merë në meskim? Prej, nëse flasim personalisht, meskim prej moshës 10 vjeçare, ndërsa me snowboard
prej moshës 15 vjeçare. Atër, nga këtu, për ku do lëshoni, për ku do skjoni? Tash nga këtu do të lidhemi me skiliftin i cili quhet G, dhe më pas prej aty do të shkojmë tek Snow Parku, të cilin e kemi bë së fundmi, është një risi në shtetin ton, nuk ka diçka të tillë, dhe ja vlen të shkojmë ta shohim. Okej, okay, dakord. Atëherë le të shkojmë të shohim këto bukurinë natyrore që ofron. Dritor, pasi unë gjitëm në majet të teleferikut të 6 vendësh, sa kilometre rrugë bëm, ose sa metra rrugë bëm, dhe një tani? Ashtu, gjatësia e teleferikut me Gjashulse është 1400 metra, ndërsa këtu momentalisht ku gjendemi, lartësia mbidetare është 1862 metra. Është një gjatësi e mirë, me të cilën pastaj kombinohem dhe ndërlidhen të gjitha shtigjet e skijimit. Këtu kemi shtegun e skijimit i cili çon deri tek pjesa e quajtur G, ku veç e kemi edhe një pushimore të ndërtuar tash tre, dhe këtu gërshetohen edhe 2-3 shtigje skijimi dhe ofron një mundësi shumë të mirë dhe shumë të madhe për të shpërndar turistët, skijatorët me vetë faktin që ata bëjnë zgjedhjen se në cilën anë duan të rrëshqasin. Atër nga këtu ku do shkojmë, drejtor? Tash do shkojmë tek pushimorja G që e kemi ndërtu tash, është poshtë tek ski ashensori i G-s. Okej, okay, atër letë shkojmë. Letë shkojmë. Ajo që na entuziazmoi më së shumti ishte Snow Parku, zonë kjo e cila është në dispozicion për herë të parë në kodrën e diellit, duke filluar nga ky sezon turistik. Të dashur shikues, tani kemi ardhur tek Snow Parku, ashtu si që na tha drejtori që quaj kjo zonë, dhe këtu pranë meje është një nga djemët të cilët japin mund për të arritur në perfekcion çdo detaj i Snow Parkut. Përshëndetje, mund na prezantoni si quheni? Përshëndetje, po, jam Amir Asipi, i të Tovës, jam pjesë e projektit parkit, bashkë me Kodra Freeriders, Zion Kodra e Djelit. A jena tu i bo përgatitja tu i se gjithë shka është gati, mësën... Sa ko ju kanë marrë të përgatitje këtu për Snow Parku? A, realisht është projekti, mund të thëmë, që në mars të vitit kalum, edhe, dhe më thonë, realizimi elementeve, tu i se gati një muj. Tani, ju e shioni vetë këtë pjesë për para se sa tarin të zbarkojnë turistët? Po, normalisht ne i projektojmë dhe i provojmë njëkohësisht edhe shohim nëse po është legjitime, okay, atëherë mund të bëhet. Po, normalisht kanë punë. Atëherë, çfarë ndjesie ju ka dhënë Snow Parku në krahasim me pjesa të tjera të Kodrës Diellit? Faktikisht është hera e parë që ka një Snow Park këtë sezon në Kodrën e Diellit. Falë
udhëtësisë kodrëzgjellit, respektivisht drejtorit, zotria dhe më vëziut, që ne ka mundësu realizimin e parkit, edhe është po, është ndjetësi pak ma profesionale, akrobatike, ndryshe nga bora, më thonë, ka pjesë të plastikës, ka pjesë të metalit, që ka ekzekutojnë, është një adrenalin, jeshtë zakonisht diçka kërit ndryshe. Të dashur shikues, këtu në kodrën e diellit pranë meje është edhe zotri Adem Neimi, udhëheqës i organizimit të qendrës turistike Kodra e Diellit. Zotri Neimi, si jeni? Jeni mirë? Mirë, faleminderit. Atëherë, mund më thoni fillimisht sa vite ka që punoni këtu në qendrën turistike Kodra e Diellit? Po unë në qendrën turistike Kodra e Diellit punoj 23 vite. 23 vite, që saksisht kur keni filluar, në cilin vit prapërsisht? Në vitin 78 kam fillu. Kam marrë për herë të parë, po edhe si punëtor kam marrë në qendrën turistike Kodra e Diellit. Atëherë, me qenë se e njihni mirë zonën e Kodrës Diellit, mund na thoni në përgjithësi sa turist mund të pranoj Kodra e Diellit? Po qendra turistike Kodra e Diellit mund të pranoj një numër të madh, 5.000-6.000 vizitorë në ditë. Më thonë, e ka kapacitetin për 5.000-6.000 vizitorë? Po, e ka kapacitetin, e ka shumë, të madh të mund të pranoj dikoni 5-6.000 vizitorë. Mund të më thuash tani sa i përket pistave, çfarë lloje pistash ofron Kodra e Diellit? Kodra e Diellit ofron pista të lehta, pista të mesme edhe pista të rënda. Të vështira. Të vështira. Po. Cila është pista më e vështirë? Pista e më e vështirë është, si thon, pista e Ciripashinës, ku ka dikuni mbi 3 kilometra ski. Është terreni i pjerrët? Terreni i pjerrët dhe normal është në kategorinë e pistës të rënd. E, përveç pistës rënd, ekzistojnë edhe pista për fillestar ose ata që nuk din fare të qojnë skit. Do të me thonë, do jenë fillestar cilë do mësohen. A ekzistojnë këshu mundësi në Kodrën e Diellit? Po normal ekzistojnë në Kodrën e Diellit pista të leta edhe pista për fillestar. Pista të leta është pista e aerodromit edhe që është edhe e përshtatshme për fillestarët, po ka edhe pista për fillestar ku janë edhe të... Ndoshta kjo pjesa këtu ku jemi ne, se shikoj që ka ca skiator, edhe është goxha teren i drejt, apo jo? Po, normal, kjo është për pista për fillestar, ku edhe me instruktor të fëmit bëjnë... Mësohen që ti t'japin skjeve. Tani, ajo ku ju edhe jeni ekspert tamam i fushës, janë teleferikët apo ski liftet. Mund të më thoni sa ski lift apo teleferik ekzistojnë në Kodrën e Diellit? Në Kodrën e Diellit ekzistojnë 5 ski teleferika, 1 gjashulse dhe 2 diulse. Qëfar kapaciteti kanë këto teleferik brenda ditës, sa vizitor mund të qarkullojnë? Brenda ditës në këto teleferike dikuni është deri në 4.000 skiator mund të pranojnë në ditë. Me thënë rreth 4.000 skiator mund të qarkullojnë me skilitët? Po, për momentin vetëm gjashulësja është 2.400 skiator në orë mund të barë. E për një para përgatitje të rreneve të skijimit dhe të zonës turistike të Kodrës e Diellit si kjo e sezonit turistik 2021-2022 nuk e keni parë kur më parë. E vështirë se do mund t'a gjeni diku për rreth.